Një pjesë e materialeve si dokumentacione e foto të arkivit qendror teknik të ndërtimit I janë amortizuar. Shkak për të është mos investimi për kohë të gjatë dhe mos ruajtja e tyre në kushte të favorshme. Dëmi është I madh në këtë rast sepse ky arkiv mund të përdoret në të gjitha ndërhyrjet në infrastrukturë apo në planet rregulluese në Tiranë më gjerë. Për të shpëtuar arkivat e mbetura, ka nisur puna për dixhitalizimin e tij. Deri më tani vetëm 18% e arkivit qendror teknik I ndërtimit është dixhitalizuar dhe puna po fillon për dixhitalizimin e tij të plotë. 18% është dixhitalizuar dhe duam që brenda 2-3 vjetëve ne ta përfundojmë dixhitalizimin. Kjo do të na jepë mundësi ne që ta nxjerrim në treg këtë informacion. Vitet e fundit arkiva s'ka pothuajse s'ka marrë investime fare. Ka probleme të çdimit, lagështisë, të rritje elektrike. Këto kemi biseduar dhe me ministrin e zonës Gretin në Gjermani, ministrin e zhvillimit urban turizmit, pra të fillojë të financohet nga pak në mënyrë për të bërë riparime për kace, për ta mirëmbajtur, por Njëkohësisht, duke parë që rëndësinë e asaj arkive që ne duam mbledhim të gjithë informacionin që miratohet që ose ndërtimet që bëhen dhe sot, atëherë shihni rëndësinë dhe me këtë bazë rëndësie ne duhet të zbën në mënyrë urgjente të shtojmë sipërfaqe të riparojmë dhe të mirëmbajmë këtë arkiv teknik. Gjergj Tomaj, drejtori I arkivit teknik të ndërtimit, tha se ky arkiv është një pasuri e madhe për shtetin, ndërtuesit dhe arkitektët. Në to janë 600.000 elementë dhe të gjitha planet rregulluese për vendin që nga viti 1920.